E moshuara greke akuzon 27 vjeçarin shqiptar për përdhunim. Shqiptari më kërcënoi ose seks ose të vrava. Një 27 vjeçar shqiptar është arrestuar në Greqi pasi akuzohet se ka përdhunuar një 70 vjeçare. Ngjarja raportohet të ketë ndodhur në Patmos. Sipas dëshmisë së të moshuarës, shqiptari me fytyrë të mbuluar me shami hyri në banesën e saj dhe nën kërcënimin e thikës detyroi 70 vjeçaren të kryente marrëdhënie seksuale me të. I riu shqiptar mohon kategorikisht akuzën për përdhunim.